Ndodhem në një nga rrugët dytësore të Elbasanit, e cila lidhet me aksin nacional Elbasan Metalurgji. Nuk ka asnjë tabelë të sinjalistikës rrugore, çka kthehet edhe në një burim aksidenti. Në qarkun e Elbasanit, mungesa e sinjalistikës rrugore mbetet ende një problem i përhershëm. Aksit Elbasan-Peqin dhe Elbasan-Librazh, të cilat kanë pasur dhe numrin më të lartë të aksidenteve, u mungon thuajse totalisht sinjalistika horizontale apo vertikale. Për të minimizuar ndjeshmërinë e këtyre mungesave, patrulla të policisë janë vendosur në zona kyçe, megjithatë, sipas shefit të policisë rrugore të Elbasanit, edhe në ato raste kur ka sinjalistik, qytetarët kryesisht nuk e zbatojnë. Sinjalistika rrugore në përgjithësi nuk është e keqe, por ka nevojë dhe në disa vende me fjalë të ketë më tepër, me fjalë të kushtohet më tepër vëmendje, të ketë të shtohen sinjalistika tabela të reja, sepse to edhe kushtet atmosferike bëjnë që dhe tabelat vjetërsohen. Në këto rrugët interurbane dytësore, me fjalë është e nevojshme me fjalë dhe një rishikim në lidhje me sinjalistikën, qoftë horizontale, qoftë vertikale. Mungesa e sinjalistikës pranohet edhe nga vetë qytetarët, të cilët pohojnë se më shumë problem e kanë në zona ku kalojnë fëmijët. Rrezik për nxënësit e shkollës, po. Kur kalojnë aty duhet të kenë shumë kujdes, por ka shumë lëvizje. Ala problemi më. Makina dalin në fakt nga lagja dhe dalin edhe nga aksi nacional. Po, edhe nga rruga. Shkojnë, po, ka shumë divizje kjo rrugë në lagje. Në lidhje me qarkullimin e automjeteve, efektiv të policisë rrugore apelojnë që të mbahet rripi i sigurimit, jo vetëm për drejtuesin, por edhe për pasagjerët si një mënyrë për të rritur sigurinë për jetën. Gjatë 5 muajve të parë të vitit 2015, në rang qarkun e Elbasan janë shënuar të paktën 10 aksidente me pasojë vdekje.